Drejtoritë rajonale të Agjencisë së Legalizimeve në 12 qarqe të vendit kanë përfunduar së shqyrtuari dosje tekniko-ligjore për 2300 vetë deklarues të objekteve informale dhe kanë bërë gati faturat financiare. Sot janë publikuar emrat e atyre që duhet të paraqiten pranë këtyre drejtorive, ku një pjesë e mirë i takonte drejtorive të Vlorës për të tërhequr këto fatura dhe për të bërë pagesën respektive në bankë, në mënyrë që të vijohet me hapin e radhës që është dhënia e lejes së legalizimit. Në një deklaratë, kreu i Agjencisë së Legalizimeve, Ardian Kollozi, shprehet qartë se afati i përfundimit të gjithë procesit do të jetë viti në vijim. Kemi hyrë në vitin 2013, vit gjatë të cilit kemi deklaruar se do të përmbyllim procesin e legalizimeve, e për këtë arsye gjem rastin që në këtë publikim të parë për këtë vit të ftojmë edhe një herë ndërtuesit informal të bëjmë pjesë aktive e këtij procesi shumë të rëndësishëm për ta, për ne dhe për të gjithë shoqërinë shqiptare, shprehet Kollozi. Edhe një herë ai e vë theksin tek rëndësia që ka pagesa në një kohë të shkurtër e faturës financiare për të përmbyllur procesin. Po kështu Kollozi siguron se pas paraqitjes së mandatit pranë drejtorive të Aluiznit do të duhen vetëm 48 orë për të printuar dhe marrë në duar lejen e legalizimit për objektet informale që qytetarët kanë vetë deklaruar. Ftojmë ata ta konsiderojnë përmbylljen e procesit të legalizimit dhe formalizimin e pronave të tyre si prioritet të veprimtarisë së tyre për këtë vit, duke siguruar dhe njerëz se administrata e Aluiznit brenda 48 orësh nga shlyerja e detyrimeve financiare do të përmbyllë dhe pajisë me leje legalizimi çdo dosje të plotësuar, shprehet Kollozi.